Do Lulzim Basha si kërkon gjukata se një ndryshime të statutit të këshillit komtar të dyshtatori që jep kryetarit të drejtën tjetë dhe kreu i grupit parlamentar, kur partia është në opozit, por si në të gjitha proceset gjyqësore që nga përjashtimi Sali Berishës, për dëshko në gjukat me më shumë se i pal, këtë të njëta ju paraqit me përfajsuese ligjor të grupit të Gazvend Bardit, ata të Lulzim Bashës, si dhe me në kërkesa deputetve të rithemelimit për të qënë pal në këtë proces dhe përfajsuar nga të shlirim gjata. Pranimi grupit të rithemelimit u kundështua nga përfajsuesit e Lulzim Bashës, që kërkuan mos njohje juridike të komisionit të rithemelimit, por gjyqtari Niko Rapi vendosi të njohë rithemelimi si pal në proces. Kjo ishte vetëm kërkesa e parë për të kundështuar ndryshimet statutore të dyshtatorit, pasi grupi i rithemelimit kërkon që të pezullohet marrja e vendimit derisa gjykata e lartë të shprehet mbi procesin e vulës se kujt i takon partia. Gjykata hodhi poshtë këtë kërkesë duke caktuar 25 tetorin, si seancën e radhës ku do të vendos nëse Bashës do t'i njehen apo jo ndryshimet e statutit të marra me dyshtator. Debatet për procedurë brenda gjykatës u zhvendosën verbalisht edhe para kamerave në përfundim të seancës. Rrim për rrim po sillemi kot dyerve gjykatave, jo ne, po janë të tjerë që po na detyrojnë atje. Dhe me që po shohim është politika e Zotit Rama e cila e detyron këtë lloj sjellje nëpër gjykata. Ka një përpjekje për ta zvarritur nga, siç e shikoni nga aleanca e kullave që janë bërë bashkë për të zvarritur regjistrimin e statutit Partisë Demokratike. Është procedurë normale, nuk kemi asgjë. Siç jeni mësuar dhe ju në gjithë betejë ligjore, Partia Demokratike gjithmonë ka triumfuar, do triumfoj edhe këtë radhë. Aktualisht gjykata e lartë po shqyrton themelin e konfliktit mes dy krave në Partinë Demokratike.